Për mu nuk është lajmë, realisht, na e dinë gjendje në arsim, si është. Gjendje nuk është e mirë, në kom pas dishar ato pikpamet e mija, që krahas infrastrukturës, krahas situatës në paga, krahas kurikulës, do të bëjmë kujdes me nivelin e mësimdhanjes. Do të regulojmë mardhanjes mes mësimdhanjësve në këtë rast, në gjansëve familjarëve ose organizatave të prindërve. Do të kryojmë një moment ma përkas, në tansi për rritjen e nivelit në arsim. Zakonisht, situatet janë përdorë, janë keshë përdorë, në disa raste greva për paga, në disa raste tjera. Gjitha to kanë diku në fund që mos ta kemi një panë përgjësi, qeveria dhe në baj përgjësi.